Vidim, oni trče levo, rekom. Ja se šta? Ajde, zemite lovo, med, ja. Pas 15 ditë stërvitje, domethënë, kemi arritje të performancave fizike të futbolistët dhe normalisht ne si staf jemi të kënaqur me angazhimin e futbolistëve dhe me seriozitetin ato të cilët e tregojnë në për stërvitjet. Kemi kushtet jashtëzakonisht mira këtu për punë dhe unë mendoj se me seriozitet gjatë këtyre 3 javëve, domethënë, ekipi do arrijë që të komponohet dhe të arrijë rezultate sa më të mira, normalisht. Nesër kemi edhe ndeshjen e parë kontrolluese, të gjithë futbollistët mezi presin që ndeshjet kontrolluese të fillojnë me qëllimin e vetëm që të arrihet maksimumi i mundshëm gjatë këtyre ndeshjeve.